Diagnoza janë na em. Ha? E para, kurgjë s'ki, edhe e dyta, ku ke ma heret? Vetëm e pi një birë, tha, hajë një mollë. Ai e kqyrke, e kqyrke. O, doktor, tha, i të në veti. Po ku mundet njeri normal mi hongër 20 molla në vite? Me siglën, me kolonën zanore që e përcjell shfaqjen tuaj. Një qytet shumë i veçantë. I kulturës, a? I kulturës, i artit, gjithçka kish nis aty. Astrit Kabashi u kon ai që më ka thonë ti ki me mri shumë, krejt fjalët e tina më kanë dalë. Kështu që i falenderova për jam kon tip që s'kom duru hiç. Tu e njoft Gresën, do më po, thonë? Po, unë jam kon tip që s'kom nejt me një vend edhe kom thonë kur s'kom me mujt me nejt. Po, po, bashkë me të plas tre barka. E ka bo kongën e fundit Hatixhe, një e ka bo për babën, a kështu në, para se me vdek, po qatë zë në spital ka këndu me qatë zë. Vetëm rueni pasurinë tonë kombëtare kulturore. Që na e ma bozi është. Ama ty bo, ngam, ty s'ta puth filterin kjo. Kjo hasret, hasretën të dy të bashkojmë si lëmë. Ndërsa mësusja thot, hajde ta përsërisim edhe një herë, hajde edhe një herë ta përsërisim. Ku për lopë e kemi lonë mu lidh me nënkalime. Ma të kjo, ma të kjo. Së nirvanën po e lum Veç për ty unë po këndoj. Për në të verda kote, ja të shan vete.